Doktor, me qënë se janë mes nesh, si që përmonde, nën variantet, a trajtohen njësoj si smundja e gripit, apo ka një farë vaksine tjetër që ne duhet të bëjmë? Po, janë pytje të njëjtit lloj, se edhe gripit njëti parim ka, pra në radhë parë personat që le të themi në rrezik, personat më të rrezikuar, sipas moshës, smundjeve me radhë situatave tyre, këshillohen, rekomandohen që të marrin edhe vaksinën e gripit. Nëse nuk e marrin, trajtimi prapë mbetet mbështetës. Pra, si për Covidin, trajtimi është mbështetës, paktën këta në botës këne, kur syn këto kurto ilaçet Paxlovid me radhë, se s'kan hyrë tek ne. Kështu që mbështetës që do të thotë mbështet njeriu me ushqim, me përkujdesje, me qëndrim brenda, me pushim dhe me medikamente tip paracetamol, ibuprofen me radhë për dhimbjet, për temperaturën me radhë, lë trupin në kontroll. Lë trupin, imunitetin e trupit ta heqë qafe vetë këtë virus. Patjetër, në rastet që komplikohen, që janë pakta, fatmirësisht, pra 1% e ulët, në rast që komplikohen, atëherë hyn mes, le të themi, mjeku, dhe mjeku pastaj sipas rastit vendos nëse duhet shkojmë apo jo drejt antibiotikëve, drejt ilaçeve tjera me radhë. Gjë shumë e mirë që është dukur më në fund ky paniku i përdorimit, ju e mbani mend sa thonin pozitiv, fillon të vinte ajo receta me antibiotike, me kortizonike, me ituf, me gjëra, duhet bërë skaner ditën e parë, ditën e pesë, i mbani mend gjithë këto që nuk donin asnjëra sens. Janë ilaçe që janë kompensuar, kështu që nuk ka, unë nuk e shof nga ana ekonomike, e shof nga ana shëndetësore dhe nga sensi që atë bën kuptim. Mos harron të marrësh antibiotik kot, është e dëmshme. Do i bëj vetëm dëm trupit tat sepse ka i tuf me efekt anësore ai. Pastaj nëse i bëj kot. Apo ti japësh, kjo ishte e bukur që shumë receta u dhan pa pas mjek fare. Pra kalonte receta meqense ka marr komshiu im. Me foto. Atëherë dhe unë po i marrë të po të njëtat njësoj dhe ekzekutojë në farmaci dhe blije, ndërkohë që harroj një parim bazë për shembull, që kortizonikët nuk jepen në viroza, sepse ulin imunitetin natyror dhe shkon virusi për hapet më tej, shumohet më shumë. Kur duhet dhënë kur binte oksigjeni. Momenti që binte oksigjeni, ishte tregu që kortizonikët ndimonin shumë. Por momenti kur trupi është normal, që është në fazë normal, rritej risku për ta çuar në fazën me afër 20%. Po, edhe vetë antibiotiku apo jo e ul imunitetin? Antibiotiku po, varet nga klasa patjetër edhe ky rast, por shumë e qartë ne dim antibiotikët janë kundër baktereve, nuk janë kundër viruseve, që do të thotë minimalisht po e marrim kot. Dhe po ta hapim atë fletën shoqëruese të antibiotikut, aty ka i tuf me efekt anësore, që ti do i marrësh, se efektin e keq do e marrësh, pa marr efektin e mirë. Pra, në radh parë neve duhet bëjmë shëndetësi, pjesa ekonomike nuk është e rëndësishme në këtë moment parë, sepse do më shpëtu jetën. Por kjo ishte receta e gabimit që në fillim. Dhe fatkeqësisht në kushtet panikut bëhen gabime. Dhe shumë e vështirë që të shkosh në nivel komunitar dhe kur paniku bëhet komunitar dhe ta kapësh një nga një dhe ta zgjidhësh, nuk e zgjidh dot kaq kollaj këtë punë, nuk jemi më këtu. Situata është shumë racionale, edhe trajtimet janë shumë racionale se i vëmë re. Që do të thotë trajtim simptomatik, trajtojmë simptomat, jo etiologjinë, sepse për virusin nuk kemi asnjë lloj medikamenti disponibël në Shqipëri, kështu që nuk kemi çfarë bëjmë nga ky drejtim. Dhe në ato pak raste që komplikohen, këtu tash ti futet kujdesi mjekësor pak më i specializuar apo intensiv në varësi të nevojës. Por fatmirësisht situata është relativisht e qetë dhe nga vendet që ofrojnë të dhënat jemi shumë larg situatave që kemi pas përpara, me asnjë risk për të shkuar prapë aty. Po këto efektet e vaksinave. Kemi parë pasaj në lajmet që disa nga këto vaksinat e Pfizerit për shembull që shkaktonte probleme dhe sigurisht ato në atë kohë nuk njeheshin, nuk diheshin edhe mendon që shkencërisht bën gjën e dur me ajsa dip me kushtet kur je dhe duke u përpjekur që të shpëtosh jetën, po. Kjo u dha pastaj, po themi, atyre që ishin kundra vaksinave idenë që ja, u vërtetua që elita në një dhomë me tym atje na e futi, ose deshit na vras. Si përgjigjemi kësaj situate? Se tani kanë më shumë zë, po themi. Fatkeqësisht këtu ka çështja e vaksinave ndërhyr shumë politika. Pra po të mecim vetëm këtë dhënat shkencore, do kishim qenë shumë më të qetë dhe nuk do kishim dal nga jashtë kuadrit që kemi pas çështje me vaksinat tjera. Që do të thotë, ne kishim dhëna shumë të qarta që vaksinat po t'jepeshin në grupe të caktuara,
do ulin shumë vdekshmërinë, do ulin shumë rastet e rënda dhe e bën atë. Ndryshimi kush që neve nuk zbatuam mjekësinë, thamë janë të gjithë njësoj. Nuk kishin të gjithë njësoj me Covidin. Për shembull, të rinj nuk kishin njësoj me Covidin krahasim me të vjetrit. Të shëndetshmit nuk kishin njësoj me Covidin krahasim me të smurët. E me radhë. Pra kishte mundësi që pra ne të individualizonin te më të vjetrit, te ata me shëndet më të dobët. Rekomandojmë vaksinën ku ke moshat e vjetra, tek të smurët, tek disa mosha edhe tek fëmijët e vegjël për gripin, gripi i zakonshëm, edhe aty mund të rekomandohet, sidomos nëse kanë kalu keq ndonjë vit më përpara. Por jo këtë gjithë, nuk themi të gjithë. Ndërkohë që këtu jo vetëm që u tha të gjithë, po u bë me detyrim. Dhe këtu ishte ndërhyrja gabime politikës. Pra momentin që ti detyron dikë të vaksinohet për të shkuar në shkollë, detyron dikë të vaksinohet për të shkuar në punë, detyron dikë të vaksinohet për të udhëtuar, detyron dikë të vaksinohet për të jetuar, do të thotë që ti ja heq këtë mundësinë që të vendosi për veten e vet, në fakt për këshillën personale ajo ulte rrezikun për vdekje dhe për forma të rënda, por duhet t'i jepë në formë rekomandimi, që mund të ishte rekomandim i butë, i moderuar ose i fortë, se mjeku ka këtë mundësi ta bëj këtë gradient dhe të është shumë e këshilluar për ty, por vendose. Dakor? Siç praktikisht është tani. Nëse ju shihni për shembull, ne kemi shumicën dormuese të shteteve sot që janë pa vaksinuar në mënyrë të plotë siç do e donte ai protokolli që kanë. Në qershor të këtij viti OBSH-ja studioi 60 shtete dhe pa që vetëm 0.4% e popullatës tyre 60 shteteve ishte një vaksinim që ajo i qund të plotë. Dhe ndërmjekët ishte 0.17%, kështu që do të thotë praktikisht 0. Dhe situatën nuk e kemi më aty ku ndodhet, apo jo. Pra, duhet i përgjigjesh dhe situatës. Me ato dhëna që ne kishim aso kohë, shumë shpejt vumre për shembull nga Izraeli, dhënat e Izraelit që në herët në dimrin duke hyr le të themi 21-shi dhe pranvera 21-shit, Izraeli që shumë agresiv, vaksinoi shumë dhe morëm të dhëna në kohë reale dhe ata i nxjerrin dhënat dhe kjo na ndihmoi shumë. Dhe tregoi që nuk e bllokonte transmetueshmërinë, se po të bllokonte transmetueshmërinë, kjo do ishte kishte qenë bast gur themeli për të vendosur detyrimin. Po momentin që nuk e bllokon transmetueshmërinë, po nuk kishte përshëndetje individuale nga mjekësia që thoshte jemi kundër vaksinimit të detyrueshëm. Nuk doli dikush që thoshte që jo kjo është zëra kje, po s'kishin megafon këto, ju hoq megafonin se zëra kishte. Personalisht u kam thënë sa herë, un jam pro vaksinës, po jam kundër detyrimit.